Ky që shihni në këtë foto është Bledi Haka, 42 vjeç, person me precedent penal. Pak ditë më para i hyri brenda rrethimit të aeroportit të Rinasit dhe u drejtua tek parkingu me mision vjedhje në një makine. I riu që mba në krah një çantë marsup futet në parking dhe pikas një automjet Range Rover në pronësi të një biznesmeni nga Elbasani i cili ishte larguar jashtë vendit. Autori arrin të çajë pjesën e çelësit të makinës dhe futet brenda. Burime pranë policisë i thanë Report TV se 42 vjeçari ndezi makinën dhe u largua, por u kujdes që të ndez një pajisje bllokues GPS-i, e cila e bëri të vështirë gjurmimin e policisë. Makina u gjetë më vonë pas shvëzhgimit të kamerave të sigurisë në të gjithë itinerarin që kishte kryer hajduti, i cili e parkoi në garazhin e një pallati në zonën e Astirit. Hetuesit dyshojnë se makina do të përdorej në vijim nga Haka për ngjarje kriminale. Atë ditë u shpall në kërkim pronari i garazhit Ernis Morinaj, i cili dyshohet bashkëpunëtor, por policia ende nuk ka arritur ta lokalizojë. Ai dhe Bledi Haka rezultojnë të mos kenë dalë jashtë territorit të Shqipërisë referuar sistemit TIMS. Burimet të policisë bëjnë me dije se javët e fundit rezultojnë të vjedhura edhe dy makina të tjera Range Rover në territorin e komisaratit të Vorës. Bledi Haka rezulton me precedent të theksuar kriminal të mëparshëm. Në maj të vitit 2020 ai u arrestua bashkë me një person tjetër pasi policia i gjeti armë vete. Një vit më herët në 2019 i u gjetën armë dhe para në makinë, ndërsa në 2012 Bledi Haka mbeti plagosur në ambientet e një lokali në Tiranë pas një sherri masiv mes disa personave për shkak të një borxhi bastesh. Përdorimi i makinave të vjedhura në ngjarje kriminale është kthyer në një fenomen shqetësues pasi në shumicën e rasteve vonon zbardhjen e ngjarjeve kriminale, por shpesh pamundson edhe zbulimin e tyre.